përdora media, në emër Federatës Golfit Kosovës, që falenderoj nga zemra që kemi ndau ku më ardhë me përcjell konferencën e parë të organizuar nga Federata e Golfit e Kosovës. Këtë konferencë kemi mysafir special, shokun tonë, kolegun tonë, Florin Baraktari, i cili ka udhëtu nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht nga New Yorku, që për me marrë pjesë në këtë konferencë dhe për me shpalos një plan, një ide që kemi punu ka herë për me bo realitet dhe jemi realisht sot veç 5 muaj larg deri te kjo ngjarje. Ju kemi ftu për të ju njoftu se Federata e Golfit e Kosovës këtë vit, gjatë muajit maj, dhe datat 24-28 maj, në Gjermani do të organizon kampionatin barkotar, trofeun Gjergj Kastrioti në lojën e golfit. Një herazi, kjo do të jetë ngjarja më e madhe e ndodhur ndonjëherë në sportin e golfit në historinë shqiptare ose mbarë shqiptare. Shkak i kësaj gare është themelimi i Federatës Golfit Kosovës dhe organizimi i kampionatit të parë të golfit të Kosovës, i cili ka ndodhur vitin e kaluar në Gjermani, dhe pas kësaj ngjarje kemi bisedu me Florimin, i cili sa do shkëton në cilësinë e kapitenit lojtarëve të Amerikës, që t'i bashkojmë forcat në mes dy kontinenteve, pra të bashkojmë për herë të parë sportistat e golfit dhe që i bie për herë të parë sportistat në bashkëtarë nga dy kontinentet, në mënyrë që ta organizojnë një ngjarje shumë të madhe të golfit, e cila gjithashtu do të jetë edhe diplomacia publike më e madhe e Kosovës. Për ekipin e Amerikës, kisha pas qef me fol pak Florimi, pas të do të marrë fjallën unë për të vazhduhë disa detaje tjera. Ekipi jonë të Amerikës jemi të përzime në përëtora onë të Amerikës të në shtetët, për shumit në letartë vi jenë pe New Yorkit edhe jenë pe shteti Michigan. Fakt, 10 vjetë e fundit, 50 vjetë e duim një tournament në gara në Amerikë, 14 shqiptarë Amerikanë pe shtetin New Yorkit me 14 shqiptarë Amerikanë pe shtetin e Michigan. Kjo garë do të zhvillohet mes 14 lojtarëve më të mirë të Amerikës dhe 14 lojtarëve shqiptarë më të mirë nga Evropa. Natyrisht në ekipin e Evropës do të ketë edhe lojtarë tjerë shqiptarë me që numri jonë shumë më i madhë. Mirë po gara e drejt për drejt do të ndodhë mes 4 mëjtë më të mirëve nga kontinenti Amerikës dhe 4 mëjtë më të mirëve nga kontinenti Evropës. Si që cek i Florimi, nga kontinenti Amerikës, shqiptarët nga vinë mix, pra e në shqiptarët një, nga gjitha trojët shqiptarët, ndërsa në ekipin Evropës janë në shumicë absolute, pra 13 sosh nga Kosova dhe njeri është nga Maqedonia. Një herazi, kjo do tjetë shtytja e parë që kjo garë tjetë tradicionale, të ndodhë zdo vit, këtë vit do të ndodhë në Gjermani, pra në Evropë, ndërsa vit në Ashën do të ndodhë në Amerikë, dhe pas taj prap do të kthehet në Evropë, dhe shpresojmë që dikur në vitin 2024 të ndodhë edhe në Kosovë, atër ku shpresojmë që të da kemi edhe një teren të golfit, sepse golfi si sportin ma prestigjës në botë ka shumë beneficione dhe qysh kur egzistan për i ditës parë, baraz në golfin është zhvillu një kosisht edhe biznesi shumë i madhë në botë. Kësha pas qëtë me cekë që në garën e radhës që do të bëhat mes shqiptarëve të Evropës dhe të Amerikës, do të ketë pjesëmarrëse edhe lojtare femna, pra kësa herë nuk do të ketë lojtare femna, mirë po nga gara e radhës do të ketë edhe lojtare femna, që ka e bënë edhe me të veçantë garën e golfit. Gjithashtu, Federata e Golfit e Kosovës, këtë vit pritet të pranohet zyrtarisht në EGA, European Golf Association, natyrisht nëse do të ketë përkraje nga Qeveria e Kosovës, përkatësisht nga Ministria e Kulturës, sepse neve me gjithat na duhet një ndim nga shtetin, në mënyrë që ta kemi një stabilitet dhe që ta përfaqësojmë Kosovën në garat ndryshme ndërkombëtare, në prejat duke fillu për ngjarjeve më të thjeshta, deri te ato më të larta dhe pse jo të jemi bashkëpjesëmarrës në Olimpiadën e vitit 2024 me përfaqësues nga Evropa ose nga Amerika, ose nëse do të jenë nga Evropa, sepse lojtarë do të mirë shqiptarë me gjithat nga Evropa. Ne dojmë një bashku shqiptarët, për tëna unë dhe botës, rrët këtë lojnë në garët. Unë me lërdimin që më njëftu, së këmi njoftë në tjetër heq, dhe se këmë po fush një galë fëse ka këtu në pështim, e jëmë njallë aty, e jëmë përshëndet me ta. Edhe pej që ta 14 letartë një se përdim pej Amerikës. Asë të njësë këmë gjoftë, jëmë njëftu me ta në fush të galëfe, të lutë galëfe. Gola jonë është për mi bashku shqiptarë me tëna unë dhe botës, rrët këtë lojnë në galëfe. E ja është nishë.
Kush fiton kush ku, ajo është sekundare.